që 6 vite është pezullu, do më thonë, liberalizimi i vizave prej kauzave të rajshme të Albin Kurtit në Parlamentin e Republikës Kosovës dhe në Kosovë. Ka Sepse, liberalizimi i vizave kështë do të para 6 vjetëve, po gazi lësjallës, e, e protestat e dhunshme kuti dhe jone, neve na u ka pezullu dhe më thonë demarkacioni që nuk është votu, na u ka pezullu liberizimi vizave dhe pse Kosova ka moti i ka plecu kriteret. Sa i përket autobuzve edhe trive treva që po vinë, unë jam shumë e lumë tërë. Sepse... Jam Mas, shumë e lumtur. A do kosta sy Albini që janë vënë vizat ka shumë? Si, jo, sigurisht që po, se jo mundeni me i kthy mendjes edhe historinë dhe situatën se si ka ndodhur ju e shihni në kohën kur Kosova i ka plotësuar të gjitha kriteret për liberalizimin e vizave ka qenë vetëm edhe votimi për demarkacionin nuk për malin nuk e zi. No, no, jo, jo, jo sigurisht që po, po kjo është publike, nuk po e them këtu unë për herë të parë. Mm -hmm. Kjo është sigurisht e publike. Edhe në, ka pas me kur i vetëm edhe demarkacionin me malin e zi dhe me u liberalizu vizat. Dhe në kët na, kod, domethënë lëvizjet vendosje kanë pas kaus të rrejshme se s'kan votu demarkacionin kanë hudh gazlosjas në parlament unë pikrish vetë ju kam qenë pjesë parlamentit se ju e dini që tre mandate jam deputet dhe kur është hudh gazi lotsjat kjo është një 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 thjesht një stagnim mrapa prej kësaj kauze së rrajshme tani e kanë mundësinë kanë mbi 51% aty në parlament kanë qeverin, kanë parlamentin, pse nuk e kanë këthy me ratifikuat marveshje me Malinezi dhe tokën si pas tyne që na e falëm me e këthy prapë në Kosovë, asë nuk është bo fjallë për ato. Kështu që Un mendoj që liberalizimi i vizave është një e mirë për qytetarët e Republikës Kosovës, sepse ka moti e kanë merituar. Absolutisht. Dhe pikërisht un jam shumë i lumtur autobuza e thjesht që po vijnë po i vizitojnë vendet. Po i shohim po vijnë për, për vizita mirë se vijnë apo se mos po. Për vizita, po mirë veç pak. Secili njeri edhe si i ri, edhe e re e vjen këtu për vizitë sepse kushtet dihet cilat janë e, për me orë me vizitu, dhe më thonë, kërë është borë liberalizimi, para se me hy, i kanë disa kushte, disa kriterë, gjithata ta që duhet, për në qovë se dikush në e, Kosova, e, sigurisht që prapët ata të Kosova, dhe të në Kosovë, dhe dhe të investojnë në familjet e tyne, veç krej që ka është e mirë, do të me dalë edhe të rritë e tonë atje, me dalë kënej, me pa, se si shvillohet jeta, me bukrasimin e Kosovës me shtetet tjera, dhe momentin Absolut. që kur e shek keq, sigurisht që me vullnetin matë mirë dush, më ardhe me investu shtetin tonë, e kena edhe një të keqe për shkak profesionist po na ik truni i këtru një Republikës së Kosovës. Po ikin mjekt prej Kosovës. Po ikin sepse politika i ka fajt. Nuk pa e ka fajet. Nuk po e mohoj. Nuk e nuk e ka mohu. Debra. Po po do të thonë që duhet me bëj diçka. Rritja me... rogën mjegut, rritja rrogën mjekut, rritja rrogën policit, rritja rrogën oh, jo, aty jo, profesionistit aty. Po po për rrogën dhe për policë, policëve ja kanë larguar. Rritja standardin. Dgjaja, policëve ja kanë larguar dhe rrezikshmërinë. Standartin nuk paguhet rregullsikshmëria realisht. Tani thjesht është çeveri e vitrave. Ju jep kanë 100 euro fëmijëve dhe pensionistëve, edhe me çato 100 euro menon që josh është familje shqiptare dhe në çat mujë që jep 100 euro e e rrit rrymën dhe energjinë. Çat shtrajt që ka karshi pagës është një jashtëzakonisht e me një qmjem të shtrajt e, e energjia në Kosovë dhe pikre që ato një je, qinarë je, që i ajep po ja merë në rrymë e më së flasim për pagat e ulta dhe për inflacionin njërë të lartë kjo është qeveria jonë të ashtë aktualisht Nëse interesant un kisha fjalën për vizat, realisht un besoj që është mosh shtepër për mendimin tim e besprej me Europa ndaj shqiptarëve të Kosovës se sa një gazetë i Albinit. Jo, jo, ja, Evropa por, po, po dhe na nëse të... kishim plotsu kriteret Evropas kish pas arsye se ku me, kap. me Evropa ka. Evropa ka thonë që Kosova është vend i pasigurt nat kur është hudh gazetës nat kokur lëvizja Ville, vetvendosje vendosje ka, ka bë protesta nat kur kanë humb jetën qytetarët tan karshi kësaj kauze dhe tani nuk po veprohet kur gjëna të kundërtën. Kështu është ashtu. Evropa është e vërtetë, po edhe domat që janë bënë në Republikën. Pse të nuk futesh në parlament Valentina, je tre mandata aty me marr fjalën aty te Foltorja, edhe më thonë o politikan. Ha. Rritën e standardin, rritja në rrogat, hiq në korrupsionin. Pra pëse s'kon të rimbor në këtë mënyrë Duhë këtë një surti e para Pasaj më basë e, jo, e grej komën Zhagëvin jo, gjithë jo, në rralë Jo, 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 se merrni sigurisht se po merrni ai ka thon partisë po, në ndonjëherë partia jam nuk është e korruptuar më vjen keq tash jam të folsi politikanë cila parti është e korruptuar Partia e LDK-s. Pak kër... më parë thaje se gjitha qeveritë kanë. Jo, jo, korruptum tash gjitha qeveritë kanë mund me kontribu shumë më shumë për qytetarët e vet. Kan mund po të kontribuojnë. Po edhe kontribuor... që kanë fajin për të rritur standardin e kanë gjithë. Edhe që po, kanë për të rritur standardin e bra. kanë gjitha qeveritë. Po, po të qo. korruptuar nuk e thash. Kështu që ta, bëjmë këtë dallim. Po kur kanë fajin korrupsioni është në mesë, ja, s'ka ti dëgjoj. Jo, jo, ja, jo, s'është ashtu. Nuk është vetëm korrupsioni ose nuk është ndryshe është sikur me punu ka kada ka katakadal, jo me shumë intensitet, ndryshe është më e u korruptu.